Kapakët e pusetave mungojnë totalisht në aksin rrugor Plepa Kavaj, në rrugën dytësore të zonës turistike. Ato janë vjedhur nga elementë papërgjeshëm që këtë akt të shumtuar e kanë kthyer në profesion, duke bërë që përveç dëmtimit të rrugës dhe prishjes së saj, të rrezikojnë edhe jetën e qytetarëve të ndryshëm që përshkojnë këtë rrugë, qoftë me mjete apo edhe në këmb. Fenomeni nuk është i panjohur, pasi pothuajse në çdo lagje të qytetit të Durrësit, mungesa e kapakëve të pusetave përbën një nga problemet më të mpreta sociale. Të mendosh që kjo rrugë përshkrohet nga një fluks i jashtëzakonshëm pushuesish gjatë sezonit të plazhit dhe jo vetëm, kuptohet qartë edhe kërcënimi serioz që mund të kushtojë jetën kujdo që lëviz në këtë aks rrugor. Jo vetëm kaq, por edhe shtyllat e ndriçimit këtu janë lënë në mëshirën e fatit, pasi shumë prej tyre janë rrëzuar duke i dhënë një pamje aspak normale rrugës. Por edhe mungesës së funksionimit të tyre gjatë orëve të mbrëmjes kur ky aks pushtohet nga errësira. Duke qenë edhe një zonë jo pak e populluar nga rezidentë të përhershëm, banorët thonë se e kanë të vështirë të qarkullojnë gjatë orëve të natës, pasi shpeshherë janë regjistruar raste grabitjesh, duke bërë që të kenë frikë të dalin në orët e mbrëmjes. Ata kërkojnë që siç u ndërtua në fillim, kjo rrugë të vazhdojë të jetë në qendër të shërbimeve të mirëmbajtjes, pasi mungesa e kapakëve të pusetave dhe mosndriçimit janë hallka e parë e çuarjes së këtij aksi drejt degradimit. A përbëjnë problem këto buseta për ju? Po. Jeni banor, kaloni shpesh? Po. 10 ditë. Çdo ditë kalojmë ne. Në momente që kaloni në darkë, si është kjo zonë? Është ndriçuar? Jo. Nga dritat e makina, po. Ndriçimi i rrugëve. Ta nuk dritat nuk kanë ndezur asnjëherë, edhe këtë janë problem, se nuk duhen gjatë natës. Edhe duhet mbyllen, sigurisht që duhet mbyllen. Përbëjmë problem rrezike, sidomos për turistët që nuk e njohin zonën, është problemi madh. Në momentet që kaloni, a janë problem? Si janë, si janë? Çfarë do doni që të ndryshojnë? Po të virin kapakët, dhe të ruhen. Ndriçimi është në këtë zonë? Jo. Ashtu siç emergjenca në këtë rast bën që të rikonstruktohen rrugë apo akse me rëndësi jo vetëm lokale, por edhe nacionale, ashtu edhe vëmendja për ruajtjen dhe mirëmbajtjen e tyre duhet të jetë e vazhdueshme, me qëllim që këto vepra publike të jenë në shërbim më të mirë për qytetarët, të cilët janë të parët që përballen me pasojat e rënda që sjellin anomalitet që mbizotërojnë në to.